Zonja dhe zotrin, për shëndetje, po fillojmë lajmet e orës 13. Prokuroria e gjykatës speciale po kryen bastisje në banesën e Artan Bejramit, ish këshilltari presidentit Hashim Thaçi. Nënkryetarja e PDK-s Vlora Qitaku ka reaguar për bastisjen nga specialja që po zhvillohet në shtëpinë e ish këshilltarit të Thaçit. Ajo ka shkruar se kjo nuk është drejtësi, por për ndjekje e persekutim, duke theksuar se diu bastisën blerimi e bashkimi e sot Artani. Qitaku shtoi se po shihet sheshazi se kjo është për ndjekje politike. Ndërkaq dje, specialja ka kryer bastisje edhe në shtëpitë e Blerim Shalës dhe të Bashkim Smakajt. Ecim tutje, qeveria e Kosovës do të mbaj sot të mbledhjen e radhës. Në renditë është shqyrtimi projekt ligjit mbi ndarjet buxhetore për buxhetin e Kosovës për vitin 2024. Mbledhja nis në orën 15. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen sot viziton Beogradin, ku do takohet me Vučićin dhe Brnabićin. Sipas kumtesës së zyres për mediet të presidentit serb, Vučić dhe von der Leyen fillimisht do të kenë një takim kok më kok në Pallatin e Serbisë e më pas me antaret e dy delegacioneve. Presidentja von der Leyen solli në Prishtinë mesazhet e qarta duke folur për draft statutin e asociacionit. Zyrtarja e lartë të BE-s tha se drafti i propozuar nga emisarët është në qendër të bisedimeve për heqjen e masave ndëshkuese të BE-s. Ajo konkretisht kërkoi nga Kosova themelimin e asociacionit. Mesazhet të qarta von der Leyen tha se do të çojë edhe në Serbi. Nga Beogradi zyrtare ajo tha se do të kërkoi njohjen de facto të Kosovës. E pikrisht për draftin e statutit të asociacionit, kryeministri Kurti të Premten është ftuar të raportoj para deputetëve të kuvendit. Kështu pozita dhe opozita u pajtuan në mbledhjet të kryesisë kuvendit. Deputetët opozitar thanë se është obligim që kryeministri të raportoj kuvendit rreth dokumenteve me të cilat Kurti u pajtua në Bruxelles. Ky raportim vjen pas vizitës së 5 emisarëve në Kosovë, një javë më përpara dhe takimeve të kryeministrit me liderët e vendeve kryesore të BE-s, Scholz, Macron e Meloni. Kryeministri Albin Kurti ka shkruar të hënën brëma për tri projekte të rëndësishme që e lidhin Kosovën me tri shtetet fqinje, Shqipërinë, Malin e Zi dhe Maqedoninë e Veriut. Kurti në rrjetin social Facebook thot se me Shqipërinë, Kosova po lidhet përmes Hekurudhës Prishtin-Durrës, me Maqedoninë e Veriut me rrugën Prizren-Tetov dhe me Malin e Zi nëpërmjet rrugës Pej-Rozhaj dhe Deçan-Plav. Kurti shkruan se autostrada e Gjilanit është kryer mbi 75%. Ai në një postim në Facebook ka shkruar se tashmë është ndar buxheti për të filluar vitin tjetër me ndërtimin e autostradës nga Gjilani deri te Dheu i Bardh. Në mbledhjen e Komisionit për Ekonomi nuk ka ardhur për raportim ministri e Ekonomisë Artan Erizvanolli, e cila ishte paraprakt raportonte lidhur me gjendjen e krijuar në ndërmarrjen Trepça. Ndërkohë, në ditën e 8 të grevës së minatorëve, sindikalistët e Trepqës dhe 8 përfaqësues të ndërmarrjes janë takuar me anëtarët e Komisionit për Ekonomi. Njëri nga minatorët që erdhi si përfaqësues në këtë takim nuk mundi t'i mbante lotët derisa fliste para Komisionit për gjendjen e rëndë të minatorëve grevist. Ai para anëtarëve të Komisionit kërkoi nga përfaqësuesit e partive politike që t'i lënë inatët mes vete kur është fjala për minatorët, ndërsa pati një lutje për institucionet e Kosovës që të bëhet zgjidhje sa më shpejt, pasi në pyetje është jeta e minatorëve, disa prej të cilëve ditët të fundit kanë qenë në gjendje të rëndë. Ndërkohë, Këshilli për Mbrojtjen e të Drejtave dhe Lirive të Njeriut ka reaguar dhe ka dënuar fuqishëm vendimin e menaxhmentit të ndërmarrjes Trepça si përpjekje për të ngulfatur dhe pamundsuar një veprim sindikalist përmes friksimit të atyre që po bëjnë grevë. KMDLN u ka bërë thirrje deputetëve që të reagojnë më zëshëm dhe më fuqishëm për këtë grevë. Kisha bu apel, ne ta lom politiken, ne të lom këtu qështje individuale, kërkuj pej deputetëve të Republikës Kosovë që ne të bohen bashkë për hirtë citatës, për hirtë shnetit, minaturve, ne të bojnë një zgjidhje një minut e sa më por për hirtë shëndetit dhe të humanitetit. Bënë i masë fori qeveria, bënë një grupi gjitha partia, leni i natët me zveti. Për qështën e minaturve, leni i natët.
Erë në sama 5 minutat jënë pytje. Jo orë, t'jeni të besum, hajdini me neve. Kena ma shku drejt pe i këtuhit, kena ma i pomi në atërët. Leni që është në kushë organizator, kushë këshelë, kushë këtë se janë krejt me atërët. Ata vetë kërkesa djetë që po lykërë. Analizoni, jeni matë meqëm, këni shkollë ma shumë, analizoni, a janë politika që janë këtu. Qëfar kërkesa shëllë? Mosu mërëni me neve me që është politike, kërkosh, po bani zhele prej kështu që prej qeverije, prej zhele, bani grupin sa ma shpejt, ju kësha lutë, me neve, pa neve, shkani zhele që është në sa ma shpejt, se shumë situata shumë e rënume, murët me ndodhe dhe të tërshka, e përgjësin kush e mërë. Për ne jënë disa situata në cilat nuk ishim dash me pas ardhiri këtu, e me u cek që është dita thejt, që është dikush atje poshtë. Fatkecisht është dikush ende atje poshtë, jënë numër, se s'po di numërat po variojnë, po një jetë të vetë me qenë është prapë shumë. Por, që kanë qenë disa jo konsistenca gjatë këtyne ditve, është e vërtit. Ato e keni pa edhe e keni dëgju edhe jo. Ne i kemi kërku edhe i kemi pa që e thatë ju me të drejtë, që minatorët nuk dojnë e nuk di politikë, në këtë grevë, ju keni hynë grevë në ditën kër janë ekzekutu paga. Plëtsisht vedishëm për faktin që pagat jënë vanu, se ka qenë data 24. Edhe gjithë e dim që 24 jënë 3 javë prej fillimit mujtë, jo si pas kërkesës ju i tash që e keni. Po gjithashtu e dim që ka humbje të mdhaja, trep që e tregon që ka nevoj për një rishikim përmbajtësor të produktivitetit mrenda. E Komisioni për mbikëqyrjen e financave publike nuk ka bërë shqyrtimin e raportit të auditimit për pasqyrat financiare vjetore të Radiotelevizionit të Kosovës për vitin 2022. Antarja e bordit të RTK-s, Albulena Mehmeti, tha se është e gatshme të raportoj për raportin auditimit të pasqyrave financiare të RTK-s, por disa nga deputet kërkuan që kjo mbledhje të shtyhet për ndonjë ditë tjetër, me arsyetimi se në mbledhje duhet të jetë prezent kreu i bordit të RTK-s. Deputeti Visar Korenica tha se nuk është e vërtet që kreu i bordit Besnik Boletini po i ikën përgjegjësisë për raportim në këtë komision. Drejtori i përgjithshëm i Radiotelevizionit të Kosovës, Shkumbina Medxhekaj, tha se është hera e katërt që diskutohet për këtë raport. Ai bëri me dije se ky raport është diskutuar edhe në komisionet e tjera të kuvendit. Në fund, pas debatit, mesantarve të komisionit u vendos që raporti auditimit për pasqyrat financiare vjetore të Radiotelevizionit të Kosovës të shqyrtohet në një nga mbledhjet e arshme të Komisionit për mbikëqyrjen financiare publike. Njëri nga të plagosurit në rastin e së dielës në Vushtri ka vdekur në qendrën klinike universitare të Kosovës, ku ishte duke u trajtuar për shërim mjekësor. Lajmin e ka konfirmuar për RTK-n drejtori i emergjencës në ÇKUK Naser Syla, a i tha se pacienti në fjalë ka vdekur gjatë natës. Inspektorati Policor i Kosovës ka arrestuar një zyrtar policor që ishte përfshirë në një raje teksa ka suspenduar dy eprorë të policisë në Dragash, thuhet në njoftim të policisë. Këta të fundit janë suspenduar për arsye të mosofrimit të sigurisë dhe menaxhimit të dobët gjatë sjelljes në stacion të një të dyshuari. Të suspenduarit janë një toger dhe një reshter. Presidentja Vjosa Osmani ka vizituar klinikën e onkologjisë në ÇKUK në kuadër të përfundimit të muajit roz. Me këtë rast, presidentja Osmani shpërndau pako onkologjike për t'i nderuar ata që kanë humbur betejën me kancerin dhe për t'u dhënë mbështetje të gjitha tyre që po përballen me këtë smundje. E drejtori i klinikës onkologjike Ilir Kurtishi e falenderoi Osmanin për përkrahjen e vazhdueshme, duke shtuar se si klinik po bëjnë punë të jashtëzakonshme në ndihmë të gjithë pacientëve të prekur me kancer. Ministri i Bujqësisë Faton Peci ka bërë të ditur se është hapur aplikimi për grante në programin për zhvillim rural. Peci bëri të ditur se vlera e këtij granti është 24.6 milion euro,
ku do të mbështeten disa kategori. Nga ky program do të mbështeten sektor të prodhimit të agropërpunimit e zhvillimit rural me qëllim të ngritjes dhe zgjerimit të kapaciteteve të bujqvetan, ka thënë Peci. Tutja i bëri të ditur se thirrja për aplikim do të qëndroje hapur për 30 ditë nga dita e sotme. Militantët e Hamasit kanë njoftuar se kanë sulmuar trupat izraelite në Gaz herë të martën, kurse kryeministri Benjamin Netanyahu ka hedhur poshtë thirrje për ndalimin e luftimeve që kanë thelluar krizën humanitare të enklavës palestineze. Izraeli njofton se ka pasur shkëmbime zjarri me Hamasin në Gaza gjatë natës, ndërsa ofenziva toksore vazhdon. Ushtria izraelite thot se forcat e saj u sulmuan nga terroristët me raketa antitank dhe mitraljoz, kurse sulmet ajrore në rripin e Gazës vazhduan gjatë gjithë natës duke goditur më shumë se 300 objektiva si pas ushtris izraelite. Izraeli thot se po fokusohet në veri të Gazës, por vazhdon të godas të gjitha pjesët e rripit. Ndërsa Hamasi thot se i ka zëmprit tri automjeteve izraelite me raketa antitank dhe ka sulmuar trupat toksore me predha në jug të Gazës. Izraeli ka zgjeruar operacionet toksore në Gaza ndërsa kërkon të ndëshkoj Hamasin për sulmin e përgjakshëm të tri javëve më parë që autoritetet izraelite thonë se vrau mbi 1400 njerëz. Ndërkohë autoritetet shëndetësore të Gazës thonë se 8306 njerëz, duke përfshi 3457 të mitur, janë vrarë në sulmet izraelite që nga 7 tetori. Zyrtarët e OKB-s thonë se më shumë se 1.4 milion civil të Gazës nga rreth 2.3 milion janë bërë të pastri. Numri në rritje i të vdekurve ka tërhequr thirrjen nga SHBA, që është aleati kryesor i Izraelit dhe vendet të tjera përfshirë OKB-n për një pauzë në luftimet për të lejuar më shumë ndihmë humanitare në enklavë. Por kryeministri Netanyahu ka deklaruar të hënën vonë se thirrjet për një armpushim janë thirrje për Izraelin që t'i dërzohet Hamasit, t'i dërzohet terrorizmit, t'i dërzohet barbarizmit dhe se kjo nuk do të ndodhë. Specialistët ushtarak thonë se forcat izraelite po lëvizin nga dalë në ofenzivën e tyre toksore pjesërisht për të mbajtur të hapër mundësinë që militantët e Hamasit të negociojnë lirimin e pengjeve. Emetimet e karburanteve fosile po kërcënojnë ndryshimet klimatike dyherë më shpejt se sa mendohe më parë, thot një raport i ri i panelit ndërqeveritar për ndryshimet klimatike i OKB-s. Studiuesit thonë se kufiri i 1.5 gradë Celsius mund të shkelet vazhdimisht deri në vitin 2029 në vend të mesit të viteve 2030. Ata thonë se emetimet rekord të dioksidit të karbonit gjatë tre viteve të fundit janë një faktor kyç. Ata gjithashtu tregojnë për një kuptim më të mirë se si djegja e lëndëve djegës e fosile ndikon në atmosferë. Pas një viti nxehtësie të paprecedent me muajin më të nxehtë në botë të regjistruar në Korrik, temperaturat për vitin 2023 në të rësi pritet të jenë afër 1.5 gradë Celsius mbi nivelin paraindustrial, përpara se bota fillimisht të fillonte të përdorte shumë qymyr, naftë dhe gaz për rreth. Ndërsa kjo mund të jetë e rastësishme, shkencëtarët janë të shqetësuar se së shpejti bota mund të ketë emetuar mjaftueshëm gaz raser për të mbajtur temperaturat në këtë nivel për shumë më gjatë. Shkencëtarët thonë se rritja e niveleve të dioksidit të karbonit dhe gazave të tjera në atmosferë rrisin temperaturat sepse ato bllokojnë rrezatimin e tokës duke krijuar një efekt serr. Shifra 1.5 gradë Celsius është një komponent kyç i premtimeve të bëra nga liderët politik, kur ata nënshkruan marrëveshjen e Parisit për klimën në 2015. Ata morën përsipër të mbanin rritjen e temperaturave globale shumë më poshtë se 2 gradë Celsius dhe të bënin përpjekjet e tyre më të mira për të mbajtur atë rritje në 1.5 gradë Celsius këtë shekull. Shifra 1.5 gradë Celsius shihet si veçanarisht e rëndësishme për shtetet në zhvillim dhe kombët e vogla ishullore, të cilat kanë frikë se duke shkuar për tek ti nivelit të ngrohjes, do të shihnin që oqeanët të ngriheshin për të përmbytur shtëpitë e tyre.
Për të përcaktuar se sa kohë do t'i duhet botës për të arritur këtë shifër kyçe, shkencëtarët llogaritën një buxhet se sa karbon ende mund të emetohet përpara se të shkelet ky prag i rëndësishëm. Në fillim të këtij viti, paneli ndërqeveritar për ndryshimet klimatike, organi kryesor këshillimor i OKB-s, parashikoi se bota mund të emetojë vetëm 500 miliard ton karbon të tjerë dhe të ketë një shans 50% për të mbajtur ngrohjen në shifrën 1.5 gradë Celsius. Duke qenë se niveli aktual vjetor i emitimeve është rreth 4 miliard ton, OKB parashikoi se pragu do të kalojë përgjithmonë nga mesi i dekadës së ardhshme, por kjo analizë e re sugjeron se një gjë e tillë mund të ndodhë shumë më shpejt se kaq. Do që të lajmet në RTK për këto dhe zhvillimet e tjera takohemi në orën 15:00 deri atëherë, miru pafshim.